Si një hab i lëvizshëm po rri në mes të ngjarjes universale. Si një fëmijë një brilance të tejskajshme, çliruese. Në të gjitha anët e trupit tim po fryn shpirti, duke e ndjerë veten bërthamë të një bote frymimi. Që nuk e di se nga shpërthen, nga vjen, ku shkon dhe përse, përse më ka zgjedhur pikërisht mua për të përçuar, duke përcaktuar, pa përcaktuar, çfarë fëmije i marrë, i favorizuar. Ndihem gjithë gëzim për të panjohurën që e përcjell me përgjegjësi atribuimi në një mënyrë që nuk e kuptoj se si më vjen e kujt i adresohet. Nuk e di kujt i them as faleminderit. O, çfarë fëmije i lumtur jam kur të tjerë shikojnë tek unë vetmi. Se çfarë gëzimi është të jesh. Oh, të jesh.